Ngani mirë, mirë me ngjesi, Mitrovicalit, avqart, kur njetë s'kam vajtu, as kur njetë, të më thonë që si shku për mas, për më mënu gjithë me shku për para, pa marrë parasysh që kanë ndodhë. Gjithë janë mënu me shku për para, dhe që shtë e kemna. Unë halo s'jam vesh, që ta shim të vesh, jenë të arë më marë, edhe me emër Zotit do të shkoj të vloja, do të jetë 30 jetë, do java, do dita, se di as vetë, sot do kismet. Por ata jo paralajmërit e tonë, që nuk do t'jo më këto. Edhe, se di, shumë e njeri merrni me mue, hani bukën ju e shkret, pak ja 2 orë si keni gjithë për merrni me mue. Ju përshëndeti me një kafe. Kjo është e vërteta. Me më të lojtë, që nuk do të jemo këtu, do të shkoj të vllovja më i mirë në botë, atje do të rri. Sot të kismet. Nuk më vynë jetë këtu, kështë që Allah që më këtu vetje, më vetje. Këtë pas ka dukje, po kësë këtë po shemë Allah, ku nuk që pas më bone. Që ta janë njerëzit që të shkelin të myë se mënojnë me të myë pas gjallë. Po që që rëzë si Allah imi ja vyti met, e nuk është e rasibi mo që ju konë. Ju përshëndeti me të këtë video kalofshi që ma mirë. Mos të mërzitni, ha, se e bën Zoti mirë. Hajde, hajde, se ku t'ja bëjsh dikuj para dite, prit në mas dite, mos e bëni marak.